Policia e Kosovës sekuestroi 34 kg substancë narkotike të llojit marijuana në fshatin Dubovc të Vushtrisë. Gjatë operacionit policor janë arrestuar 3 persona, të gjithë kosovarë me komsi shqiptare, të cilët dyshohen se përveç se merren me shitjen dhe shpërndarjen e drogës, edhe e kultivonin atë. Dyshimi është i bazuar në faktin që gjatë operacionit forcat policore ndaluan edhe 3000 far bimësh të llojit cannabis sativa. E gjithë droga e konfiskuar u ekspozua e mbështjellë në qiese prej letre në stacionin policor në Prishtinë, ndërsa hetimet për këtë rast ende vazhdojnë. Operacioni kishte nisur pasi policia kishte ndaluar një makinë në qytetin e Mitrovicës, brenda të cilës kishte gjetur 4 kg substancë narkotike të llojit marijuana. Nga të dhënat e grumbulluara në këtë operacion, policia mbriti deri në fshat, ku u gjet e gjithë sasia në fjalë. Është ende e paqartë nëse substanca narkotike e zbuluar kishte si qëllim shitjen në tregun e brendshëm apo të jashtëm.